Kish një shok e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili u quante Hudhaifa. Ai thoshte, çdo herë njerëzit e pyesnin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam çka është mirë. Dhe unë e pyesja pejgamberin sallallahu alaihi wasallam se çka është të keq, nga frika që mos të gaboj. Dhe i thash, oj dërguari i Allahut, ne ishim në gjahilijet, ishim në ignorancë, ishte kohë e keqe, kohë e sherrit. Pastaj erdhe ti dhe udhëzuam. Erdhë ky hajri madh, kjo mirësi. Pas ti hajri a ka sherr? Ka thonë po, do t'vjen një periudhë keqe, e periudhë e sherrit. Po pas atij sherri a do të ketë hajr? A thonë pejgamberi selam, përsëri do t'vjen një kohë që do të ketë hajr, por ai hajr do t'jetë i mjegulluar. Ajo mirësi do t'jetë e mjegulluar, jo e qartë. Po si u dërguar Allahut, po do t'jenë disa njerëz që nuk janë të udhëzuar sipas sunetit tim. Nuk janë të udhëzuar sipas sunetit tim. Kanë gjëra të mira dhe kanë gjëra të këqija. Po përsëri në përgjithësi e ka quajtur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam koha e hajrit, sepse ka mundësi njeriu mu udhëzu edhe në këtë kohë. Por o i dërguar Allahut, pas kësaj periudhe të hajrit, a ka ndonjë periudhë të sherrit? Ka thonë po. Janë thirrës në dyert të xhenemit, do të përhapen thirrës daveçi në dyert të xhenemit. Kush i dëgjon ata, e hedhin në zjarr të xhenemit. Po na tregoi dërguar Allahu si duken ata. Pejgamberi sa më tha, ata tha, janë tha për lëkurës tonë dhe flasin gjuhën tonë. E si është shpëtimi o i dërguar Allahut, do të kapu për xhamatin e besimtarëve dhe për prijesin e tyre. Kapu për njerëzit e udhëzuar për me rujt veten tënde, largohu nga mjediset e këqija, ku të largojnë dhe të devijojnë nga rruga e drejtë. Mos rri me ta, por rri me njerëzit e udhëzuar, me njerëzit që e kanë frikë Allahun azza wa xal, me njerëz që të përkujtojnë për ahiret, e të ndalojnë nga e keqja. E nëse nuk ka xhamat dhe nuk ka prijes, atëherë si t'ja bëj? Pa jeton me ndonjë vend të largët, ku nuk ka njerëz të udhëzuar, vetëm se njerëz të këqij, vetëm se njerëz pabesimtar. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i tha, atëherë kapu edhe përrajti ndonjë lisi dhe qëndroi fort në fenë Allahut subhanahu wa taala. Pa qëndroi dhe veti udhëzuar, nëse nuk ka njerëz tjerë të udhëzuar. Mos rri me njerëzit e këqij, sepse do besohet njeriu dhe devijon.